Shkolla fillore Naim Frashëri në Bujanoc ka përfituar një donacion me 25 monitor për kabinetin e informatikës. Donacionin në fjale ka dhuruar Melihate Gjimshiti nga Bujanoci, por që jetën dhe vepron në shtetin Zviceran. Drejtori i shkollës fillore Naim Frashëri në Bujanoc, Vesel Sejdiu, ka falenderuar donatorin e monitorve të cilët i kanë lehtësuar punën nxënësve në zhvillimin e orës së informatikës. Sa i përket donacioneve, unë është vjeta e tretë, kështu që në shkollën fillore Naim Frashëri kemi lloj-lloj donacione që na vijnë dhe na ndihmojnë shumë në për këta nxënësa që i kemi në këtë shkollë. Mirpo një donacion që është më me vlerë më të madhe, na vjen nga Zvicra, ajo është rasti ose hovi i dytë që na bien dhurata apo mjete nga Zvicra. Para dy vite ka pruan një aparat për fotokopjim i cili është me vërtet aparat që 50,000 flet mund më fotokopju me një toner. Është aparat i mirë dhe shumë është shfrytëzim e sipër. Një herë në këtë vit shkollor ka pruar, ka pa nevojën se në shkollën tonë nga viti 2002, pikur i të mbanë emrin në Naim Frashëri, kemi kompjuterat të tipit të vjetër, kështu që edhe arsimtari apo profesori që jep informatikën ka pas vështërsi, kështu që nga viti i ri në kanë ardhën në shkollën tonë 25 kompjutera nga Zvicra, i njëti donator, e ajo është Milihate Gjumshiti, nga Bojanoci, vendase, dhe më honë i qytetit, dhe jeton në dhe punon në Zvicër. Kështu që këta kompjutera neve në ndihmojnë shumë, kështu që edhe profesori informatikës është falimdur shumë se për para ka pas shumë vështërsi e dinë ata që i mirë me kompjutera, ata nuk u qelëshin komitisë në saldi e shtetëprit, tash nuk ka për një farë problemi. Lukman Limani, profesor informatikës, ka thënë se me pajisin e kabinetit të informatikës me 25 monitor, ka lehtësuar punën e nxënësve që kemi zgjedhur një problem edhe për një kohë. Ky donacion shkollës tonë i ka ndihmuar shumë, sidomos kabinetin e informatikës, ku është pajis me 25 monitor, të cilët janë prej 19 inçet. Këtë mallësi nuk e kemi pas deri sot. Pamja atyre është shumë e mirë, ngjyrat janë shumë të mira. Këta monitor shumë pak janë përdorur. Besoj që për një afat gjatë na i kanë zgjidhur një problem shumë të madh lidhje me monitorat. Ku edhe gjithë nxënësit janë të kënaqur me vendosjen e tyre, gjithë kanë shprehur atë disponim shumë të mirë, për shkak se tash e kanë mundësinë shumë më të mirë pamjen e tyre ta shohin gjatë punës në kompjuter. Nga ana tjetër, edhe nxënësit janë shprehur mirënjohës ndaj donatorit për sjelljen e monitorëve. Shumë mirë, janë shumë monitor të mirë, faleminderit shumë për sjelljen që na ka bënë shumë të mirë. Shumë më mirë se siç ka qenë, monitori nuk ka pas një shikim të mirë, nuk e mujtur me punu bashkë mirë në ato monitorët e vjetër tash. Faleminderit shumë për dhuratën nga çdo kohë që na ka dhënë. Shumë të mirë, pamja është më e mirë se sa monitorët e vjetër, është shumë më mirë, i falenderoj dhe unë shumë për dhuratën. Vlen të theksohet se shkolla fillore Naim Frashëri në Bujanoc e ka dekoruar donatorin me mirënjohje për kontributin e dhënë gjatë shënimit të ditës së themelimit të këtij institucioni arsimor gjatë javës së kaluar.